dhe para punës, lëvizjave të vendosje, nuk ka qenë kundër themelimit të gjykatës speciale, po ka qenë kundër themelimit të gjykatës speciale nëse pështan Hashim Thaçi. Këtë friga vetë vendosës ka qenë se mos bëhet gjykata speciale edhe Hashim Thaçi për vete për ja hedhë. Se për ta ka qenë e paperceptueshme që dikush e pranon atë kurzim për Kosovën, sa e ka qenë kurzim edhe do është guzim i lartë moral edhe patriotik me pranu si kurzim të jedit pasoje në saj edhe personalisht. Që edhe vetë shkoj. Kure ka kuptu levizjave të vendosje, që Hashim Thaçi është pjesë si kurse cili tjetër, jo që nuk kanë qenë kunder, po edhe i kanë thonë shko, edhe asë nuk kanë marë pjesë në procesin e potencialitetit të zhbërjes. Qësë mirë qësë zhbë, o vendosë, ka vendosë Kosova në regullështë. Na kretit dim që, edhe unë se besoj që tu në Kosovë, që thot dikush që nuk ka pas edhe viktima civile gjatë kohës e luftës. Se ka pas, ato e viktima, jënë konkrete. Ideja këtu është, a i ka vra ato një ndërmarje për bashkë kriminale, për hesape politike dhe për knatësi personale, apo janë kazualitetet të luftës të cilat ndodhin gjithë këmë botë, Amerikanëve ju ka ndodhë një Irake këtë tjetër. Që kjo është dalimi, po, individ të caktumë. Për shqiptarë që kanë vrejë shqiptarës, po. Aktivistët e Nelson Mandelës kanë kry krime. A, qashtu. Tashti, ideja këtu, që kjo gjëkatë, problemi është se donë me dëshmu, që atje është një ndërmarje për bashkë kriminale. Koka, bërthame është rishë krimtarët Kosovës, ka që një ndërmarje për bashkë kriminale, që këtë gjykatë do në thonë qështu. Problemi ku është, që ashtu që shudhash me Rita, që për shkak të avancimit tu që të Kosovës dhe rritës së subjektivitet në ndërkomtarë, ajo elit politike ka pranu që të kërzim, një dhash me Rita, gjithashtu ja me Rita se cilit deputet individualisht që se ka votu. Se ka buak patriotik, po ndryshë është përgjësia politike, ndryshë është përgjësia individuale një individi. Qa shtohen pengën fakti që shkanë vendosë më mbrojtë, tërmalë? Njëra që shkanë vendosë më mbrojtë, ta për mu është e papranushme. E dim se, se këta nuk jënë ka hartojnë mbrojtjen me i balafaqu krimet potenciale, po e kanë hartu mbrojtjen me i shmangë përgjësit potenciale. Pra këtu në gjykatë speciale mbrojtja nuk thët që s'ka ndodhë kjo vrasje, kjo vrasje, kjo vrasje, po thët klienti jam nuk ka ditë edhe nuk është i përfshim. Qëto është problemi? E tashti, qëto bo një farë, përshnallë, që ti kur banë, unë e kësha pasë shumë dëshirë me bo mbrojtjën se cilë që shë ka bo Nasim Haradinaj. Nasim Haradinaj ka dalë, ka thonë, po këm vrasë serbë, sa ku mujtë, me pa mujtë kësha vrasë prapë, o balafaqu me historinë e vetë. Unë e kësha pasë shumë dëshirë, Hashim Thaçi me dalë me thonë, po, unë jam kohën udhëheci ushtrisë shlirimtarë të Kosovës, po, unë jam kohën përgjithësia komanduse, edhe zëtri të ndëruar, ky është tregimi im për rrugtimin drejt lirisë. Edhe, veç pak, edhe mi qëndru, mi marë përgjithësit, edhe me rritë staturën e ti prej heroj që farë është të dhe sëtë. Pse kanë vendosë, një hapë gojen, qëtujnë e lomave të Prishtinës, që apesheni, se këta ju besojnë, Hashim Thaçi, ka drejve selit, vishë kërë që kom venën. Ta na herë, Hashim Thaçi, ranë, vishë kërë të Hashim Thaçi, që se u që këja së konë që aqë organizume, që shkemi dash, na, apesheni, vetë për e pranojnë. Bojnë dëshmitarë të besushë, më thaçi, e këta të që kësë, kërë të kom venojnë këtyne. E une nuk e dipë se ka vendosë, a e dina dhe pëse nuk pedi, se po shijet bashkë qarë që kanë mi dënu. Ti ka e shesë që ki mu dënu. Këtu, përves një levizit madhe politike, cila kishme qene për masës e njët të qasaj që o bo, për me e bo, për me e ndërtu, që s'ka është për tem dryshe. Asë nuk o ka intereson kuj, e fatkecia e madhe, anemia e madhe, e njerëzve, për me o marrë me këtë punë. E kemi diskutua dhe hera tjera, është e pa kuptushme për mu, qësh ka vedo me ka 2-3 shikime të gjykate speciale. Që aty, ku pa pik diskutimi, ka me u vendosë rëfimi për të ardhën e Kosovës.